Të rinjt e forumit rinor të Partisë Demokratike dhe ato të Lëvizjes Rinore për Integrim u nisën nga selia Partisë Demokratike drejt Ministrisë së Brendshme në orën 12, ashtu siç ishte njoftuar më herët. Tubimi para ministrisë zgjati rreth 40 minuta. Të rinjt opozitarë kërkuan largimin nga detyra të ministrit Fatmir Xhafaj, ndërsa ky i fundit, ndryshe nga protesta 26 majit, zgjodhi të mos ishte në zyrën e tij. Protestuesit mbanin pankarta me shkrimet Tahir i lirë, Kuksianët në burg. Tubim në shoqërua edhe me thirrjet Rama ik, Xhafa ik. Në shenjë proteste, opozitarët qëlluan me vezë, peshë dhe letra higjienike në drejtim të Ministrisë së Brendshme. Për të simbolizuar trafikun e drogës, protestuesit sollën para ministrisë një gomone dhe fotot e Xhafajt, Tahirit dhe Ramës. Policia formoi dy kordone efektivësh para ministrisë së brendshme, por nuk ka pasur incidente. Qeni një vend tjetër të botës, ku ministri para ardhës, i ministrit që ka vllajën e dënuar me 7 vite burg, është në tim nga antimafia e një shteti tuaj për trafik në gomtar droge. A mund tjetë kë standart i rinit shqiptare? A mund tjetë kë standart i të rinve të këti vëndit? A mund tjetë kë standart i atyre që ende sot në 2018 e duan Shqiprinë si e gjithë Europa? Një ministri që është ministria më e rëndësishme drejtohet nga krimi dhe nga brandat. Atëherë si do të presim ne që të integrohemi? Si do të presim ne që të rinë shqiptar të kenë të njëjta aspirata se të rinë në vendet e Europës? Shpresat janë të pakta, prandaj dhe faktet flasin hapur, të rinjt po largohen dita ditës, të rinjt nuk duan më të qëndrojnë në Shqipëri. Në mbështetje të protestës së të rinjve opozitar ishin edhe deputetët Edi Paloka, Jorida Tabaku dhe Florian Mima.